seret në Sara Karajës Tips. E nisa me njëherë këtë video sepse dua me njëherë të kalen e temë. Këto video që do të kryoj nga sot edhe të djelave të tjera pasarse do t'jenë videot pse unë kam hapur kanalin tim. Një të rëshëllimet e mija më të mdhaja për kanalin Sara Karajës Tips është që t'ju frymëzoj edhe t'ju inspiroj për të ndjekur atë që dëshironi që të bëni. Jo për të bërë atë që bëj ju, po për të bërë atë që dëshironi ju që të bëni në bazë të eksperiencës time. Do të jetë një serial i vogël me disa episode të ndryshme që do të hedh çdo të diel, 3 deri në 4 episode për t'ju treguar përveç eksperiencës time dhe këshillave që un kam marr gjatë këtyre viteve që kam pasur një kanal YouTube-i. Dua edhe që të ndaj me ju disa leksione të vogla që kam mësuar me kalimin e kohës. Gjithsesi, sot do të flas vetëm për eksperiencën time, si e kam nisur këtë rrugë dhe gjithashtu si mendoj që duhet të vazhdojë gjitha kjo. Atëherë, fillimet e mia kanë qenë në marrëdhënien time me YouTube-in, jo nuk e kam nisur më njëherë me krijimin e videove. Fillimisht më është dashur që të shikoj video YouTube-i për pjesën e make-up-it, sepse në Shqipëri ka pasur shumë mungesë produktesh. Kur kam qenë në adoleshente, pothuajse të gjitha produktet që ekzistonin ishin shumë të vjetra, nuk kishin shumë argëtuese, nuk luajë shumë me make-upin siç luhet tani dhe dyqanet kanë qenë shumë të varfra, nuk ka pasur kaq produkte sa çka tani. Më saktë nuk ka pasur asnjë dyqan që i afrohej ose ekonomisë time si adoleshente, ose edhe produkte që mua do më pëlqeni për shumë ngjyra ose puskuq të bukur, kanë qenë standardet që nëse e kishte një vajzë e kishin gjithë vajzat e tjera. Kështu që kur shkova të jetoja në Gjermani, kjo ka qenë hapi i parë që kam bërë unë, kam parë video YouTube-i mbi make-upin. Youtuberja e parë që unë kam ndjekur ka qenë Lauren Curtis, më duket se lexohet, do ta vendos këtu foton e saj, besoj se e keni parë. Është një inspirim për mua sepse ka qenë videoja e parë realisht e make-upit që kam parë. Pas asaj shkova tek Douglas, që është një dyqan në Gjermani dhe kam bërë një blerje gjigande me produkte. Për të gjithë njerëzit që jetojnë jashtë, e din shumë mirë se sa sakrifice madhe është të blesh diçka për të lënë diçka tjetër. Më saktë i gjithë fundi i muajit do shkoj duke ngrënë pasta ose gjëra të tjera jo të shumë të shëndetshme. Kështu që kështu ka qenë edhe për mua muaji i parë që bleva produkte. Dhe hapi tjetër ka qenë të njëja vetën time edhe të diferencoja tiparet e mia edhe Sarën si person dhe atë personazhin që unë po shikoja në YouTube, të kuptoja që ne nuk kemi një, ne nuk kemi e njëta fytyrë, ne nuk kemi e njëti person edhe nuk kemi të njëta shije. Për shembull Lauren ka pasur syt shumë të mbyllur dhe i është dashur që të përdorte lapsin e bardhë poshtë syve për të zmadhuar pak sytë, kur e bëra unë këtë gjë ishte një gjë skandaloze sepse sytë mi dilin shumë më të mëdha se çan dhe sytë mi janë kuça të mëdha. Ky ishte hapi i parë që bëra unë për të diferencuar veten me youtuberat të tjerë që ndiqja. Pastaj fillova të eksperimentoja me videot, i bëja video në shtëpi, i fshija, kisha blerë një kamerë të vogël që e merra për foto, sepse kam qenë shumë apasionuar dhe pas fotove. Jo vetëm fotot të fytyrës time, por edhe fotot që i bëja natyrës ose personave të tjerë, gjithmonë kam pasur qejf që të rregulloj foto dhe aty fillova pak a shumë të kuptoja se kush ishin pasionet e mia. Dhe u mundova që të ndjek. YouTube-i ka qenë një temë që unë e kam pasur shumë qejf gjithmonë dhe përmendja disa herë, por asnjëherë nuk merrja mbështetjen e dur për të nisur diçka. Duke qenë se në Shqipëri nuk ka pasur një youtuber shqiptare që të fliste shqip, për mua ka qenë një dëshirë shumë e madhe shumë përpara që të bëja një të hapja një kanal YouTube. Problemi ishte që a do ta bëja në anglisht apo do ta bëja në shqip. Nëse do ta bëja në anglisht do isha një pik e vogël uji në oqean, sepse të gjithë kanë një kanal në anglisht, ato që flasin anglisht. Nëse do ta bëja në shqip do isha një person që ka marrë një iniciativë edhe për t'i mësuar njerëzve se çfarë është YouTube-i në këtë aspekt, edhe gjithashtu për t'i mësuar njerëzve disa këshilla që unë kisha mësuar gjatë këtyre 3 viteve dhe kisha mbledhur të gjitha këto informacione. Një ndër këshillat që unë dua t'jap është që ta nisni këtë gjë pa menduar shumë gjatë. Nëse mendoni shumë gjatë, nuk do ta bëni kurrë. Siç e bëra edhe unë një ditë isha shumë e dëshpëruar në Innsbruck, sepse ishte shumë kohë e keqe dhe këto problemet e tjera që kanë vendet si Austria dhe Gjermania. Dhe vendosa që të krijoja një video. Nuk kisha menduar që do ta hidhja diku.
jesh vendosa që të bëj make-upin duke xhiruar veten time. Është videoja e parë faktikisht e kanalit tim ajo. U hodh më një herë, nuk mendova dy herë, hapa kanalin, hodha videon, postova në Instagramin tim personal që kam hapur një kanal në YouTube dhe ajo ishte. Nuk kisha dyshime se a do të ecte apo jo, sepse qëllimi im nuk ishte ky. Qëllimi im ishte të argëtohesha dhe qëllimi i parë ishte që shoqet e mia të mos më pyesnin më mua mbi make-upin, po thjesht të hapnin kanalin tim, të shikonin video dhe kaq. Mos kishin me atë problemin që unë i shpjegoja secilës një nga një se çfarë kisha vendosur tek make-upi ose si e kisha bërë atë make-upin. Kështu që mund të hapnin videon edhe do isha dhe unë shumë e qetë. Nuk kam pasur kur si qëllim fitimin tek kanali imi YouTube-it. Të paktën në dy vitet e para, jo. Kështu që e gjithë gjëja që unë kam nisur ka qenë vetëm nga pasioni, vetëm nga dëshira ime për të bërë diçka dhe për të ndryshuar diçka në Shqipëri, sa do e vogël që mund të ishte, dhe pse në fillim normalisht nuk kam marrë feedback të mjaftueshëm, sepse edhe nuk jetoja në Shqipëri, po edhe nuk e dija mirë tregun shqiptar, për shembull jashtë, është shumë i suksesshëm YouTube-i sesa Instagrami dhe Facebook-u. Ndërkohë që në Shqipëri është e kundërta dhe unë nuk e kapa këtë gjë në fillim. U mundova të fokusohesha shumë tek YouTube-i, hidhja 3-4 video në javë. Ndërkohë që në Instagram nuk isha shumë aktive, madje mund të them që nuk isha një Instagram publik. Thjesht mendoja që njerëzit do vinin në YouTube sepse shikojnë YouTube dhe do të dalin videoja ime. Nuk funksionoi kështu, kështu që mundesh më një herë që të hapja Instagramin tim, që është publik, ky që kam tani. Dhe më pas të ndaja të gjithë eksperiencat edhe të sillja njerëzit nga Instagrami në YouTube. Kjo gjëja pati sukses kur unë u kthema në Shqipëri, sepse normalisht krijova kontakte, unë më përpara nuk kisha kontakte, dhe më thënë, në periudhën që unë kam hapur kanalin YouTube, të kisha 100 subscribers, ishte një arritje jashtëzakonisht shumë e madhe, si të kesh 100.000 subscribers në këto momente, aqë madhe ishte, sepse njerëzit nuk e dinin si të të komentoni, nuk dinin se si të hapni një kanal në YouTube, një kanal, një account, se nuk është nevoja që të kesh një kanal. Dhe këtë gjëra unë mundova shumë që t'i shpjegoja në Instagramin tim. Kam akoma njerëz që më shkruajnë që falte kemi hapur një account në YouTube, sepse donin të të komentonim dhe nuk të komentonim do. Kështu që më pëlqen shumë që ka nisur që në ato vite një revolucion i vogël me rrjetet sociale dhe njerëzit që kanë filluar, kishin filluar në atë moment të ndiqnin rrjetet sociale dhe të kuptonin benefitin e vërtet të rrjeteve sociale, sepse nuk është çështja që vetëm të ndjekësh dikush se të pëlqen se si sa e bukur është ose se të pëlqen se si vishet, është çështja që të mësosh diçka nga kjo gjë dhe atë momentin edhe atë kohën që do harxosh, do shpenzosh duke ndenjur në rrjetet sociale, të jetë e frytshme edhe për ty, jo vetëm për bukuri ose jo vetëm për të parë, për të stokuar njerëzit. Qëllimi kryesor ishte që unë të edukoja sa do pak njerëzit me informacionet që unë kisha marrë. Asnjëherë nuk jam munduar që të dukem si profesioniste për gjërat që kam bërë, sepse vërtet nuk isha, vërtet mund kisha bërë disa masterklase të vogla dhe mund të kisha disa eksperienca më përpara para se të hapja kanalin e YouTube-it për make-up, por nuk doja që të personifikohesha si make-up artist, nuk doja të personifikohesha si një njeri ekspert për atë që thot. E vetmja gjë që kam dashur unë është të ndaja eksperiencën time me njerëzit që më ndiqtin, me ju, edhe me njerëz të tjerë që doja që të vini në kanal edhe të shtyja që atë make-upin që unë bëja, mbase një ose dy teknikat të vogla që unë kisha mësuar, ta merrnin dhe ta përfitonin nga ato. Mënyra se si unë më pas rrita deri në 20.000 subscribers që jam tani, edhe arsyeja pse unë e vazhdova, ka qenë totalisht vetëm komgullja, komgullja dhe komgullja. Kam pasur një periudhë 2 mujore që nuk kam postuar asnjë video sepse u mërzita me faktin që thoya pse nuk po marr atë që unë po jap, pse nuk po marr të paktën një përfitim shumë të vogël, jo monetar, po shpirtëror, sepse edhe komentet ishin shumë të vakta, nuk kishte shumë njerëz që komentonin. Dhe normalisht që kjo të mërzit sepse ti inspirohesh për të bërë atë video dhe inspirohesh dhe je shumë excited, je shumë emocionuar që njerëzit e tjerë do ta shikojnë atë video dhe do ndash një pjesë të vetes tënde me ata njerëz, po kur shikon vetëm numra, vetëm shifra të ndjekësve dhe nuk kur shikon që nuk ka një përgjigje nga ata, siç po i përgjigjesh ti me video, kjo do mërzit pak, edhe për mua ka qenë shumë problem kjo në fillim. Më pas e kuptova që mbase nuk ka një kanal edhe një account edhe nuk kanë mundur që të komentojnë.
Por shumë u desh një 2 mujosh i mirë që ta mbyllja veten edhe të vazhdoja të kom gulja edhe të mësoja njerëzit që kjo është e armja, YouTube është e armja, televizioni sigurisht është një benefit shumë i mirë sidomos për në Shqipëri, sepse akoma nuk ka ikur ajo epoka e televizionit në Shqipëri si jashtë. Por YouTube-i edhe rrjetet sociale do të jenë ato që do ta zëvendësojnë totalisht televizionin, paktën kështu mendoj unë. Pasi krijova disa video të make-upit, pra pasi u mundova të krijoja 2-3 video në javë duke këmbgulur dhe pse nuk merja mbrapsht ato klikime që unë dëshiroja, atëherë fillova që të kem kërkesa dhe për videot e tjera dhe pastaj u bë edhe tranzicioni edhe krijimi i videove shumë e thjeshtë se sa më përpara, sepse merja kërkesat tuaja i ktheja në video me informacionet që kisha dhe ishte edhe më e thjeshtë për mua sepse kisha krijuar pak a shumë një komunitet. Komuniteti është shumë i rëndësishëm në rrjetet sociale sepse ata janë njerëzit që ti dëshiron që ti tregosh punën tënde dhe ata janë njerëzit që dëshirojnë që ta shikojnë këtë gjë. Kështu që nëse ti mendon se ke një ide shumë të bukur edhe nuk përshtatet fare nga kërkesat e njerëzve që janë rreth rrotull, atëherë nuk të sugjeroj që ta bësh këtë gjë, sepse ato njerëz janë totalisht audienca jote dhe nuk mund të dalësh jashtë audiencës me video që ti mund të mendosh që mund të jenë suksesshme, ndërkohë që nuk kam pasur kërkesa njerëz të ndryshëm për këtë video. Unë jam munduar që në fillim të mos personifikohem si një njerëz që qëndron vetëm tek make-upi. Në një moment të caktuar njerëzit filluan të kërkonin të dinin edhe më shumë për jetën time, se si ja kaloj ditën, se si ja dalun për të mbajtur 1 milion gjëra në të njëjtën kohë. Dhe më pas fillova të krijoja vloget. Vloget ka qenë pak tranzicion shumë i vështirë për mua, sepse nga momenti që ti duhet ulesh të flasësh me ekranin dhe të dalësh pastaj në terren me një kamerë dhe të ndash për ditëshmërinë tënde, ka qenë shumë e vështirë. Njerëzit të shikonin, akoma të shikonin, po më përpara para 2 vitesh të shikonin edhe më keq. Nëse ke kamera, ambientet të ndryshme nuk dëshironin që të filmoheshin dhe ta bën shumë të vështirë atë për ditëshmërinë që ti do të ndash, nuk e ndan dot sepse gjysma e vendeve që ti shkon në përditshmëri nuk të lejon që të filmosh. Mundova shumë që t'ja shpjegoj edhe kompanive të ndryshme, edhe dyqaneve të ndryshme që shkoja, që është një gjë shumë normale, madje është publicitet edhe një reklam, si të thuash, për kompaninë ose bashkëpunimin ose dyqanin tuaj, sepse në fund të fundit ti po merr një feedback nga unë edhe po del në një ekran që në fund të fundit do ketë mbi 100 klikime. Falas, sepse normalisht ato gjëra i bëja në përditshmëri dhe ka qenë pak e vështirë dhe akoma nuk është realizuar e gjitha që kompanitë, dyqanet këtu të jenë më të dhershme. Ky është edhe problemi pse njerëzit këtu janë shumë të frustruar, në video po flas edhe nuk janë shumë të lirshëm sepse vetë këto vendet që ne shkojmë nuk na lejojnë që të tregojmë vërtet atë që bëjmë në përditshmëri. Dhe prandaj videot ndonjëherë, vloget nuk dalin as interesante ndonjë nga njerëz të tjerë, sepse mundohen që të bëjnë shumë gjëra në një vend që i lejon që të filmojnë, ndërkohë që në përditshmëri i shpërndajnë normalisht aktivitetet e tyre. Ka pasur vështirësi sepse njerëz që mund të kisha afër nuk dëshirojnë që të dinin në video, shoqe, shok, dhe ishte shumë e vështirë që ti mbushje mendin që hey, nuk është ndonjë gjë e madhe, është thjesht ajo që bëjmë neve në përditshmëri, thjesht do dalin tani në një video dhe do jetë një kujtim shumë i bukur. Unë për shembull kur shikoj vloget e para fare që kam bërë, qesh ndonjëherë në mënyrën se si flisja ose në mënyrën se si komunikoja, po e gjitha kjo vjen gradualisht, në mënyrën se si ti flet bashkohet me mënyrën se si ti komunikon në përditshmëri vetëm duke u aktivizuar sa më shumë në video. Po të shikoni videon time të parë, ju sugjeroj mos ta shikoni. Jam si një speaker e lajmesh që është e ulur edhe i vjen shumë turp që të flasë dhe duket shumë e mërzitur. Ndërkohë që unë në përditshmërinë time jam kështu siç më flas tani edhe jam ashtu siç flas te kanali tjetër, do të thënë shumë e lirshme, flas pak si shumë. Në videot e para normalisht nuk i tregoja sepse duhet që të gjeja personalitetin tim edhe mënyrën se si unë duhet komunikoj me njerëzit. Pra ashtu siç flas në përditshmëri. Ky është një problem tjetër që unë e shikoj shumë shpesh. Njerëzit nuk e kanë krijuar akoma atë personalitetin e tyre, po mundohen që të marrin totalisht fjalët ose mënyrën se si komunikon një person i caktuar, siç kam bërë edhe unë në fillim me youtuberat e huaja, shikoja se si komunikonin youtuberat e huaja me personin që po i drejtohen dhe mundohesha që totalisht atë mënyrën e të folurit imitoja edhe unë dhe duket sepse nuk isha fare unë.
Ndërsa me kalimin e kohës, kur fillon edhe krijon edhe vloge, kur je edhe me njerëz të tjerë, aty tregon personin e vërtet, edhe mënyrën se si ti komunikon vërtet me njerëzit, dhe mendoj se aty është momenti ku suksesi i çdo personi fillon në rrjetet sociale. Në momentin që tregohesh ti si person, si karakter që je edhe në përditshmëri, dhe që duket që nuk po shtirohesh, po vërtet je ashtu, në atë moment fillojnë edhe shumë njerëz të të ndjekin sepse kanë dëshirë që të shikojnë të vërtetët e ty dhe edhe lidhen me ty, në kuptimin që edhe janë disa gjëra që i shikojnë tek ty që i kanë edhe tek vetja e tyre, dhe bëhet një komunitet shumë i bukur se sa i më përpara, që thjesht merr pyetje përgjigje tamam si një emision televiziv. Benefitet unë të këtij udhëtimi kam marrë totalisht pas vitit të dytë, si në anën monetare, si në anën emocionale, që njerëzit filluan edhe të lidheshin me mua dhe edhe ndonjëherë më ndalonin në rrugë, flisnim, komunikonim, po edhe krijova kontakte me vajza shumë zyra edhe përveç kësaj shumë fan, dhe për mua u kthye tamam si një gjë që unë bëja me shumë dëshirë, edhe pas vitit të tretë u kthye vërtet në një punë. Pas kanalit unë kisha mundësi që të provoja 1 milion produkte, të njëja 1 milion anë të tjera të make-upit që nuk i kisha njohur më përpara, të provoja kompani të ndryshme, të provoja eksperienca të ndryshme kur krijova vloget. Kështu që për mua në këtë moment kanali YouTube-it i parë dhe ky gjithashtu është vërtet një vend që u ndaj pasionin tim, po nga ana tjetër është një gjë që më sjell shumë benefite, jo vetëm financiare, po edhe benefite shpirtërore edhe emocionale, sepse e bëj totalisht me pasion dhe mënyra se si unë mendoj që nuk duhet humbur ky pasioni, sepse normalisht një moment fillon edhe bëhet çdo gjë rutinë, ti do bësh një make-up edhe për ty është shumë e thjeshtë për ta bërë dhe di shumë mirë se si ta bësh dhe të duket sikur po bën të njëjtën gjë, është të shikosh sa më shumë, të lexosh sa më shumë dhe të fillosh edhe të krijosh gjëra të reja që do ta mbajnë edhe atë entuziazmin tënd gjallë, edhe gjithashtu që do të bëjnë edhe ty që ti shikosh vitet e tua me shumë qejf. Kështu që unë këtë jam munduar që të bëj edhe me kanalin e dytë, po edhe në kanalin e parë jam munduar që të bëj video edhe më fan. Jam munduar që të fus video të cilat nuk i kam bërë më përpara, jo vetëm një make-up tutorial për shembull, po një make-up tutorial me produktet X gjëje që nuk i kam bërë më përpara, ose me produkte të çuditshme, nuk e di, varet se çfarë më vjen në atë moment, dhe çesi i të gjithë kësaj gjë që të jetë totalisht me pasion është që të bëni gjëra shumë spontane. Për shembull, mua në një moment të caktuar më vjen që të xhiroj një video make-up me ngjyra, nuk di, fluorescente, dhe unë do ta bëj në atë moment sepse jam shumë e emocionuar për atë gjë dhe kam shumë qejf ta bëj, dhe e di shumë mirë që në momentin që do ta xhiroj do të transmetohet e gjitha kjo që unë ndjej tek njerëzit që do ta shikojnë video dhe do të pëlqeje sepse e shikoj sa entuziastë që jam unë për këtë gjë. Nëse do bëja diçka që nuk do më pëlqente, do të transmetoja më një herë dhe njerëzit do ta kuptonin që okay, kur Sara nuk e ka me qejf këtë gjë që po flet, si mund ta kem unë që po e shikoj edhe po më mërzit edhe mua, po më ul totalisht nivelin e lumturisë që kisha më përpara. Këto ishin disa nga sekretet dhe vogla edhe rrugtimi që kam pasur unë. Unë shpresoj shumë që t'ju kem ndihmuar me të gjithë informacionet që kam dhënë te kjo video, po për më shumë informacione duhet të shikoni videon e së dielës tjetër. Bashdoshihemi të dielën tjetër. Faleminderit shumë që më ndoqët. Paçim.